Mashtrën të i përmes një poste duke përvecuar shumë atë konsiderueshme parash, arestojë të agentje e shërbimeve postare private. Se pas një oftimi për shtyp të policisë e korqës, mësojët se zhvënë pranga Alma Beqiri, pasi ka përfituar duke mashtruar 3 milion euro. Pas njetimi 2 mujor të policisë e korqës, është zbuluar se 26 vjeqarja, dyshojët se ka vjedhur shumë monetare në lek dhe valutë duke mashtruar bizneset të cilat operonin online dhe dërgonin porosit e tyre tek klientët në Korç. Nga veprimet e theluara e timore rezulton se kjo shtetase. Gjatë periudës 2 vjeqare 2021-2023, në të cilën ushtron të funksionin e ajgjente së shërbimeve postare private në Korç dhe në Pogradec, dyshohet se në përmjet mashtrimit, ka përvecuar shumën e 3 milion eurove. 26 vjeqarja me detyra agente e shërbimeve postare private shpërndante pakot ndryshme postare, për logaritë të subjekteve të treta, dhe shumat monetare që jarkëton të nga klientët nuk i ka derdhur në logarin e subjekteve të rektare shqitëse dhe aste kompania që kruen të këtë shërbim. Shumën e konsiderueshme të përfituar, kjo shteta se dyshojt se ka investuar në blerin e pasurive të paluajtshme dhe të bizneseve trektare, në të në emër të vetë, por edhe të familjarve të saj. Në cilësin e provës materiale, policia ka sekuestruar dy automjete që përdoreshin nga 26 vjeqarja, nërko gjithashtu po e tojt edhe për pasurit e vendosura nga Alma Beqiri.